Shqipëria sot nuk është më vend origjine për kultivimin dhe trafikimin e lëndë narkotike. Kjo ishte deklarata e dhënë nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri në shtator të vitit 2014, në një aktivitet që pasoi finalizimin e aksioneve masive antidrog në Lazarat, duke gjithë dhe gjithë territorinë e vendit. Por si është situata sot, kur jemi në prag të periudhës së marrjes së prodhimit të bimëve kanabis? A ka dalë realisht Shqipëria nga lista e vendeve origjinë të prodhimit të kanabisit, referuar të dhënave zyrtare dhe policisë së shtetit? Për periudhën 1 mars 20 maj rezulton se janë konstatuar dhe asgjësuar nga uniformat blu të paktën 59.000 rrënjë bimë kanabis sativa. Kjo shifër është afro 8 herë më shumë se numri i bimëve të asgjësuara në të njëjtën periudhë të një viti më parë, kur ishin konstatuar 7539 rrënjë. Pra nëse janë asgjësuar 8 herë më shumë bimë, si është raporti i parcelave të mbjella në gjithë vendin në krahasim me një vit më parë. Nëse krahasojmë të dhënat e periudhave korresponduese të dy viteve, Shqipëria jo vetëm që nuk ka dalë nga harta e vendeve kultivuese, por statistikat e policisë tregojnë se fenomeni një rritje. Sa i takon zonave problematike, duke ju referuar sërish të dhënave zyrtare për aksionet e zhvilluara në teren, rezulton se harta e kultivimit mbetet pak a shumë e njëjtë me vitin 2014. Në ndryshim nga një vit më parë, deri në këtë momente, përjashtohet nga harta qarku Gjirokastër, ku bën pjesë Lazarati dhe disa zona problematike të Tepelenës, pasi ende nuk ka të dhëna zyrtare për zhvillimin e aksioneve në këtë hapësirë.